Rëndësinë e marrëveshjes së Prespës si për dy vendet ashtu edhe për të gjithë rajonin e theksuan kryeministri i Maqedonisë Veriut Zoran Zaev dhe ish kryeministri grek dhe lideri i Syrizës Aleksis Tsipras në një ceremoni në Munster, Gjermania Federale për ndarjen e çmimit të ndërkombëtar të paqes Vestfalia. Çmimi për vitin 2020 u ndau presidenti letonese Gils Levits si përfaqësuesi tre shteteve baltike që fituan një vit më parë. Kryeministri Zaev porositi se ata zgjodhën për të lënë zgjidhjet si gjurmë pas nesh, zgjidhje për qytetarët dhe shoqëritë, si shembull i leadershipit evropian, edhe kur të gjithë pohuan se një zgjidhje ishte pamundur. Ndërsa Tsipras theksoi se qëllimi ishte të arrijë një marrëveshje që do të zgjasë dhe nuk do të shpërbëhet në vështirësinë e parë. Në fillim të fjalimit të tij, kryeministri Zaev theksoi se nëse traktati Vestfalis i vitit 1648 ishte një kthesë sepse me të u zhvillua kapaciteti i Evropës për të jetuar me diversitetet fetare. Marrëveshja e Prespës është kthesë për rajonin ton. Shtoi se të dyja palët e pranuan kompromisin si miqësi dhe kujdes për interesat e një partneri politik nga ana tjetër, si dhe interesat e tyre. Gjithë procesit, ne këmbgulëm që nuk po flasim për vijat të kuqe, ne i tham njëri tjetrit se vijat të kuqe ishin kufizuese. Linjat e kuqe ju futin në një kuti. Ne i tham, ne nuk do të vendosim proces në kuti, kushtu punojnë miqtë. Të fokusuar në zgjidhjet të ndërtimin e urave jo të mureve, tha Zaev. Potencoi se sfidat janë një shans për zgjidhje dhe shtoi se ai dhe Tsipras zgjodhën të gjejnë një zgjidhje pa anulim. Ai u përqendrua edhe në antarësimin e Maqedonisë së Veriut në NATO që ishte mundur për shkak të marrëveshjes së Prespës dhe shtoi se ishte i nderuar që kishte mundësinë të përmbush ëndrrën. Antarësimi i plot në Bashkimin Evropian për shkak se për Maqedoninë e Veriut nuk ka alternativë për integrimin në Bashkimin Evropian. Jemi të përkushtuar ndaj vizionit për Ballkanin në shekullin 21 si një rajon paqe e stabiliteti dhe rritje të bashkëpunimit rajonal në dobi ekonomike dhe prosperitet të gjithë qytetarve. Tani është koha për t'ju bashkuar rreth faktit se historia është një pjesë e rëndësishme identiteteve tona, por vizioni për të ardhmen ka një vend të veçantë në zemrat tona, tha kryeministri në fund të fjalimit të tij, duke theksuar se çmimi nuk është vetëm njohje, por edhe detyrim që të gjitha vendimet tona të ardhshme politike t'i përkushtohen vlerave dhe paqes evropiane që nuk kanë alternativë. Ish kryeministri grek Aleksis Tsipras në fjalimin e tij tha se çmimi ndërkombëtar i paqes së Vestfalisë, të cilin ai e ndan me kryeministrin Zaev këtë vit, është një çmim për qytetarët e dy vendeve që tani bashkëpunojnë dhe investojnë së bashku në të ardhmen e dyja vendeve dhe rajonit. Tsipras shtoi se Brukseli ka një detyrim dhe duhet të mbështesë plotësisht marrëveshjen e Prespës dhe të përmbush premtimet pasi Maqedonia e Veriut ka përmbushur të gjitha detyrimet e saj në lidhje me procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. Në ceremoninë e çmimit ndërkombëtar të paqes së Vestfalias në Munster, kryetari i Shoqatës Ekonomike Vestfalia Lippe, Dr. Reinhard Sinkman, kryetari i komunës Mr. Markus Leiv dhe presidenti i Letonisë Egils Levits në emër të fituesve të mëparshëm të çmimit, vendet të Letonia, Estonia dhe Lituania theksoi se Zoran Zaev dhe Aleksis Tsipras kishin arritur diçka që askush tjetër nuk e kishte arritur më parë dhe me marrëveshjen historike të Prespës, ata ka përcyer një krizë të gjatë dhe vendosen themelet për marrëdhënie miqësore afatgjate midis dyja vendeve dhe siguri në rajon.